Fëmijët e 80 familjeve në zonën e ish-repartit ushtarak në periferi të qytetit të Shkodrës do ta fillojnë vitin e ri shkollor në mungesën e plotë të infrastrukturës mësimore. Banorët e kësaj zone deklarojnë se bashkia nuk ka vënë në dispozicion asnjë automjet për transportimin e nxënësve deri të shkollat e qytetit, ndërsa sipas tyre një shërbim të tillë detyrohen ta paguajnë privatisht. Fogoni vjen kur paguhet nga familja, nga personat që shkojnë në shkollë. Me shteti as paguon automjet, detyrohen prind edhe nëse ose ka një punë. Me punu, për shumë, dhe se punu e nëpër fabrika, me lonë punën edhe me utitru me lonë fëmijës të shkullë, me shku me të shumë, me shoqnu dhe me e morë. Asë fukën të skena, edhe fëmija tonë hu i shkujnë e bëjnë mësim dhe urnë mësimit të shkullë, se që mësojnë nuk i di. Manë zëtët bëllë vështira, ku shko asë mi shumë bile, s'ko asë mësimi i shusë, se s'kena kur farë të orë në veshqit e bakti. Për zëtën me pa fëmijët e shkolla e ty kalon këtë rrugë, kur bjen shi edhe sot, ti peshe veci, edhe sot nuk kanë si kalojnë. Po sot lërë që të fëmija forë, në shire 30, duhet me qonë kopshtë, si me ilonë mërën. Duhet me qua, pra me pagua për të fugona, diçka qatë mundën a me bo. Gjatë dimrit, lëvizja bëhet e pamundur që ka detyron fëmijët të braktisin shkollën. Moshët rruga me ujë, nuk kanë asë ka me kalu, asë si gjanë. Edhe në që ose i ditë nuk vjen fugoni, se ka mund të ketë probleme gjana, mesin pa shkollë, se s'mund shkojnë dimrin të shkollën në për ujë. Me lanë shkollën, automatikisht. Edhe jonë dhe justifikum të përsa i përket shkollave, sepse edhe shkolla, jonë të njoftum si kjo logje ka probleme me rrugën edhe me të gjanë. Shumë minë që në kosë rejnë shpi. Se s'mi shkojnë në shkollë. Në këtë zonë periferike pranë varrezave të dëshmorëve jetojnë kryesisht familje të vendosura aty gjatë 25 viteve të fundit. Dhjetra fëmijë detyrohen që në të shumtën e rasteve të ecin në këmbë për të frekuentuar shkollat Edi Durham dhe Ndocmazi.